Jam si do qoftë në këmbë dhe duke lëvizur, kurse ju do vazhdoni të qëndroni ulur pa lëvizur. Sot ne nisim në fakt fundin e një fushate që nuk ka ndaluar në asnjë moment, qysh nga dita që kemi marë mandatin tonë të parë, sepse ndryshe nga që ndodhte në të shkuarën, ne qysh prej ditës parë kemi qënë në lëvizjet vazhdushme dhe në përpjekjet vazhdushme, pa pushim. Por, si do qoftë, sot, zyrtarisht, nis fushata e zgjedhjeve të 25 prillit, dhe ne jemi këtu të gjithë bashku për të respektuar me mishëm e shpirt këtë moment ku demokracia na imponon dalim për para popullit, themi çfarë ne mendojmë se kemi bërë dhe të ndajmë me njerëzit atë që ne besojmë se do të bëjmë. Dhe në një moment si ky, sot, ne që i mësuar të kalojmë për mes këtyre detyrimeve që janë edhe një nga pjesët më të bukura të jetës politike, kur shkon tek njerëzit, je me njerëzit dhe së bashku me njerëzit ndan energjinë e madhe që prodhon një ndeshje, jemi faktikisht çuditshëm. Jemi çuditshëm sepse e tillë është koha. Dhe ndryshe nga herët e tjera, jemi këtu duke bërë përpjekjen tonë serioze që në ndërkohë që bëjmë detyrën, të respektojmë edhe rregullat e kësaj kohe.